publike më të rëndësishme të këtij shteti, një emër që u lakua pati dhe skepticizëm fillimisht që pse duhet të ishte ajo. Është një vajzë re që ka ardhur nga Kosova dhe drejton arsimin në Shqipëri. Ndjekim insertin. Kur mori postin e zëvendës ministre së arsimit në tetor të 2017-s, emërimi i Besa Shahinit u prit me skepticizëm në Tiranë. Mjaft e njohur në Kosovë, jo vetëm si aktiviste, por edhe si hulumtuese e çështjeve të arsimit, shumë pak kishin dëgjuar për Besën në Shqipëri. Por fati kishte rezervuar të tjera surpriza. Pas protestave të studentëve në dhjetor të 2018-s, Besa Shahinit ju besua drejtimi këtij dikasteri të rëndësishëm pas largimit të Lindita Nikollës. Me zhvillimeve të vrullshme me studentët, debateve për kampusin dhe zgjidhjen e kërkesave që nxorën në protesta të rinj, ministra e re arsimit gjeti kohë që në fillim të këtij prilli të kurorëzonte në Prishtinë dashurinë me deputetin kosovar Dardan Molliçaj. E përfolur së shumti për stilin minimalist në çdo dalje publike, edhe dasma e Besës ishte po aq ndryshe. Ajo nuk preferoi të vishte fustanin e bardhë, por zgjodhi një kostum të zi për ditën e saj më të lumtur. Për të gjitha këto, për pjesën profesionale dhe personale gjithashtu, ministra e arsimit Besa Shahini. Besa, mirë se vjen. Normalisht edhe sot me të njëjtin stil minimalist edhe në paraqitjen tënde e kishte cekur edhe Esmeralda në insert. Kjo ke qenë ti gjithmonë apo ishte një strategji që ti e mendove në fillim që kështu duhet të jem unë në të gjitha daljet publike, si zëvendës ministre më pas dhe si ministre? Kështu vishëm gjithmonë realisht. Ideja është që me kalusa më pak kohën mëngjes para se të dal pi shtëpis, duke u kujdes për se si dukem, kështu që kam pak a shumë njëjtën garderobë që përdori nga dita në ditë. Ka shtë ngarkuar e ke patur ditën edhe për para këtyre pozicioneve? Që kryesisht po, përshkak se si cilin pugje e kam marrë me shumë entuziazm dhe kam kry me shumë pasion, kështu që po, i kam dediku shumë kohë që farë do punet tjetër që kam bo për para. Kryesisht puna e më për para ka qenë në hulumtime dhe analiza politike, jo vetëm në fushën arsimit po dhe të tjera, dhe jo vetëm në Kosovë, Shqipëri dhe në Balkan, kam punu shumë gjatë edhe në Gjorgji, Azerbajxhan, Ukrainë, kam qëndru një kohë gjatë në Gjermani, kështu që gjatë gjithë kësaj kohë me udhëtime dhe me punën që kam bërë, kam qenë shumë angazhuar gjithsesi. Edhe një stil kështu doon që mos ta dinë njerëzit se çfarë pune bën, sa vjeç që mendon studente, me këmish, me pantallona këto funde. 37 vjeçë jam, kështu që se më kanë pyetur. Po pse thua? Se më kanë thënë 27, kështu që gjithashtu ti jap njerëzve besimin që duhet ta kenë me një person që udhëheq Ministrinë e Arsimit, që nuk kam aq pak vite. Unë besoj që ka qenë më shumë formë komplimenti, Besa, që mund të ketë ardhur për moshën. Nështë ta. Do më thëmë, po gjithës e si nuk e ke kompleks, nuk e ke problem për ta treguar, ma të po ndjej që ke nevoj dhe për ta theksuar se sa je. Por me këtë zbulove një gjë tjetër, se ndërsa po shija, po përgatitesha për intervistën, edhe pash edhe moshën e bashkëshortit tënë. Dhe thash, ups, Besa që nga më e madhe. Tërdoni shpak me i vogël se unë. Më e madhe, kështu që do të pyet se ka vizë kush komandon, një ministra apo një deputet, ti që e më e madhe apo i, po pasaj tek pjesa personale, rrim këtu ku ishim, tek pjesa profesionale u bon më shumë se 2 vite në Shqipëri. Këtu. E knaqur me jetën, me punën, me zgjedhjen që bëre para 2 vjetësh? Që puna është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe jashtëzakonisht interesante për mua. E kam marrë me shumë modesti, gjithmonë duke u mundu që ta bëj më të mirën nga vetja dhe të marrë mendimet më të mira, idet më të mira e personave që më rrethojnë. Jam shumë e lumtur me jetën këtu, më pëlqen Shqipëria, më ka pëlqyer gjithmonë, më pëlqen edhe tani. Edhe ekipin e kam shumë të mirë në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis. E kam pas paraardhësja ime Lindita, me cilën kemi punu shumë ngushtë bashkë. Ka qenë një bashkëpunuese shumë e mirë, edhe në kohën sa kam qenë zëvendës ministre, ku ajo ka qenë mentorja ime, po dhe tani që më ndihmon ende dhe më jap këshilla për punën. Keni kontakte tani? Kemi kontakte vazhdimisht. Dhe kështu që ndihem mirë. Natyrisht përgjegjësia është jashtëzakonisht shumë e madhe dhe 2 muaj të parë kanë qenë jashtëzakonisht të vështirë. Jo vetëm se unë isha e re në detyrë, po edhe për shkak të situatës në cilën e mora ministrinë, ku kishte ende protesta, kishte ende shumë kritika ndaj politikave që kam ndërmarrë Ministria e Arsimit, marrëdhënies që kishim me universitetet,
Po tani janë stabilizu gjitha nga këto temat, për shkak se dhe kemi marrë me shumë vëmendje, i kemi dhënë shumë vëmendje temës së studentëve, mm-hmm. po dhe kemi marrë me shumë përkushtim zgjidhje në problemeve që i kanë ngritë ata. Dhe po më duket që jemi në rrugën e duhur. Kemi shumë punë për të bërë, po jemi mirë, jemi në rrugën e duhur dhe kjo më bën më një mirë. Mm-hmm. Dy vjet më përpara, çfarë mendoje si sfidën tënde? Çfarë mendoje si problemin më të madh? Dhe që sot mendon që e ke kapërcyer, e ke plotësuar madje? Që një problem që mbetet në Shqipëri, në jo vetëm në Shqipëri, në gjithë rajonin, por sidomos në Shqipëri, ka të bëjë me cilësinë e mësuesve. Janë bërë reforma shumë dhaja në sistemin e arsimit para universitar, janë ndru tekstet shkollore, është ndru kurikula, është bërë një, si me tha, një rakordim shumë i mirë i gjërave që mësohen mes klasëve dhe mes lëndëve, pra është bërë një harmonizim shumë i mirë i përmbajtjes mësimore, janë trajnu të gjithë, janë ndru tekstet shkollore, jemi duke dalë shumë i mirë në testin PISA, që do të thotë që jemi edhe këtu në rrugën e duhur, por një mangësi që na përcjell dhe nuk është për fajin e mësuesve, është për fajin e sistemit dhe mënyrës se si është ndërtu përgatitja e mësuesve në ndër vite, është cilësia e mësuesve që kemi në sistem. Kemi një numër të madh mësuesve që janë trajnu për të bërë mësues në vite shumë të vështira në periudhën e zhvillimit të Shqipërisë. Mes vitit 95 dhe 2005, jo shumë vëmendje është dhënë përgatitjes së mësuesve, sepse ka pas probleme të tjera politike, sociale, ekonomike dhe sot ata mësues i kemi në sistem. Sfida është se si të trajnohen, të rriten, si të ndihmojmë atyre që ata nga sistemi nuk do të dalin, pra si të ndihmojmë atyre që të realizojnë potencialin e vet maksimal, që të ndihmojnë pastaj nxënësve që të kapin sa më shumë nga dijet edhe njohuritë që i marrin në shkollë. Mm-hmm. Një për shkak nga dyshimet e momentit kur u do më ndoli emri, jytë si zëvëndës ministra, pasaj si këto, ishte që pse një njeri nga Kosova, një njeri që nuk e një realitetin këtu, dakord mund t'i ketë gjitha rritjet e këto, po sa e një realitetin këtu, tani e zotron totalisht realitetin shqiptar arsimor? Absolutisht, unë në fakt kam marrë me një uri bazë prej përpara, se në kohën kur bëja studime dhe avokoja për ndryshimet politikave arsimore në Kosovë, modelin të cilën ndërtoja të ashtuja përpara ishte modeli Shqipërisë. Ndryshimi i kurikulave dhe teksteve shkollore ishte diçka që doja që ta bënte edhe Kosova. Kështu që kisha ardhur këtu, e kisha studiuar me shumë kujdes gjithë procesin, gjithë sistemin e arsimit para universitar, e kisha të qartë edhe ku janë mangësitë, po edhe ku janë pikët e forta, dhe doja këto të zbatoheshin në Kosovë dhe kisha shumë punë me Ministrinë e Arsimit atje, ti shtyja që të zbatonin një njëta politika. Pra, erdha me një bazë të shëndosh të njohurive, dhe natyrisht pas një viti e gjysë, nuk jam bëhen dhe dy vite bën në nëntor, tani kam shumë mirë të qartë edhe ku janë pjesë që duhet të intervenojmë më shumë, edhe cilat janë pjesë që do të marrin shumë më shumë kohë për të përmirësuar, edhe cilat janë pjesë që duhet me pak intervenim të përmirësohen. Pra, jemi shumë mirë sot se sa që kemi qenë përpara edhe me të arriturat, po edhe me ato se çfarë synojmë të realizojmë në përmirësimin e gjithë sistemit. Duke qenë dy emra nga Kosova në qeverinë shqiptare, mua më duket si një hap më shumë drejt, po themi atij bashkimit, për të patur sa më shumë gjëra të përbashkëta, po për shkakun kurrikula do të ishte, është shumë larg që të kemi të njëjtat kurrikula si në Shqipëri dhe në Kosovë. Po, nuk është larg. Kurikula, ose ato që farë kemi vendosë ne si komb, abetarja, se duhet të mësohen në shkollë, abetarja është një abetare përbashkët. Kurikula është e përbashkëta. Aty ku dallojnë dy sistemet, dhe këtë kemi diskutuar shpesh edhe me Ministrin e Arsimit në Kosovë, është të tekstet shkollore. Se në fund, kurikula është, si me thanë, udhërëfys, ja saj se qëfar duhet të mësojnë nëzënsit. Por mësusi dhe nëzënsi në klasë, përdonin librin. Dhe libri është ajë që zbërthen ato se qëfar e më paramendu në kurikul, në mjetin kryesor që përdonin për mësim dhenje dhe për mësim dhenje. Dhe për disa librat dalojnë, atëre edhe zbatimi i kurikulës dalon për aq sa dalojnë librat. Kjo është ajo që jemi mundu vazhdimisht të shtyjmë edhe me Ministrin e Arsimit atje. Do ka për shkak cilat janë përpjekjet kur mund të ketë një afat. Ata që kanë vendosur Ministria e Arsimit në Kosovë është që mos i marrin librat që prodhohen këtu, për të marrin gjithë ekspertizën që ne kemi ndërtuar në prodhimin e librave dhe të prodhojnë librat e tyre që janë pak a shumë të ngjashme, me të njëjtin stil, me të njëjtën frymë dhe me ekspertizën tonë. Që po shkojnë drejt për afrimit. Por nga që është shtet tjetër dhe kanë marrë vendim që mos i përdorin domosdoshmërisht librat që prodhohen nga shtëpitë botuese në Shqipëri. Ato që unë kisha të rëndësishme që të përdorish edhe në Kosovë, janë librat që kemi përkthy nga Oxford, Cambridge dhe Pearson,
janë libra shumë të mira, janë libra që... Libra të për cilës klasë? Janë për të gjitha klasët e arsimit para universitar, nga klasa parë dhe në klasën e 12, për matematikë dhe për shkenca. Pra shkenca, fizika, ligjërohet njëjtë, ose ishtë dashtë ligjërohet njëjtë si këtu si në Angli. Nuk ka ndryshime. Nuk ka shumë ndryshime, zë përvlasim për shkencë. I vetëm ndryshime është metodologjikë, pra mënyrën se si e ligjëron shkencën. A fillon nga formulat ose këto konceptet abstrakte, që është shumë, si me dhe në tradit arsimore e këtyre vendeve tona të Evropës lindore dhe qëndrore, ku ne mas pari bojmë shumë abstrakte dhe teorike, pastaj zbërthejmë të ajo më konkretja, ndërsa në perëndim kanë vendosur që ta bëjnë ndryshe, me shumë studime për mënyrën se si mësojnë fëmit, kanë vendosur që të fillojnë nga diçka që fëmit din dhe pastaj ta bëjnë më abstrakte. Shembull është uji, a fillon me ujin, ta zbërthesh kimin organike, apo fillon me H2O-n? Ne zakonisht kemi fillu me formulat, këta fillojnë me ujen, që të ndërtojnë mbi një horit që fëmit kanë. Dhe kemi marrë këto libra, përshka këse janë dëshmu që janë më të mira, janë përkthy, janë adaptu me kontekstin shqiptar dhe janë përdorë mjaftushëm gjatë. Dhe unë këto ishin libra që doja të përdorëshin edhe në Kosovë. Dhe do të përpiqem vazhdimisht, domethënë sa shkoj atje, sa kemi takime, çoj edhe një pakot tjetër të librave, vetëm që ti përdorim këto për kimin, ti përdorim këto për fizikën. Me ide që do të çojë ministra kështu dorazi fizikisht, jo, po, është e ndihmon argumentimin kur të çon shembuj konkret. Shkon shpesh në Kosovë? Çdo dy javë. Çdo dy javë. Kemi... E ke kështu si norm familjare apo tani për shkak të këtyre edhe marrëdhënieve që duhen? Jo, është për, do të thënë, një fundjavë Dardani kalon këtu, një fundjavë shkoi unë në Kosovë, dhe kjo është për, do të thënë, për vizita private. Po mundohem pastaj ti organizoj edhe takimet e punës gjatë vizitës që e bëj edhe për arsye të vizitës familjare. Po tani çfarë çifti jeni juve, që edhe të sapo martuar njëri në Kosovë, ti në Tiranë? Na ka kohë që jemi bashk, për fatë kesh për momentin... Sa vitesh të njohur me njërë tjetër? 4 vite jemi bashk. Dhe ne, më dhe në kalojmë kohë pra që sa është të mundur, përshka këse të dytë jemi jashtë zakoni shumë të zënë me punë. E kemi bo këtë orarin ku Dardani vjen një fundjavë, në shkojnë një fundjavë, dhe mundohemi të ambushim fundjavën plot me edhe aktivitete dhe vizite dhe gjëra që të kalojmë sa më shumë kohë bashk. Shqyqër kemi Whatsappin, që të flasim edhe të jemi vazhdimisht në komunikim. Mu merë mali realisht, edhe kësha pas qef në atë këshim pas mundësin me jetu njëtin qytet, po për momentin nuk e kemi këtë mundësi, unë mendoj që edhe puna ti jo shumë e rëndësishme, a i përbë një punë shumë të mirë në Kosovë, a i përfaqëson një frymë opozitare atje, mendimet që i përfaqëson a janë të rëndësishme të përfaqëson në kuvendet të jenë vazhdimisht prezentume. Unë po bëj një punë shumë të rëndësishme këtu dhe më përshpresoj që do të arrit kontriboj sa do pak, kështu që... Ja, njëri s'mund të heqë dorë nga karjera e momentit. Qëfar të thaj, kur do vendosje për të ardhur në Tiranë? Të shtyu, do në që po, shko, pranoje, apo ishte... Tha po, shko, tha kjo shumë keq për neve, për shumë mirë, për... Jo vetëm për kontributin që mund të japësh ti në arsim edhe për ato që vardo mësosh nga mënyra se si bën politikat arsimore dhe të sjellësh një ditë në Kosovë, është shumë e mirë për shqiptarët. Kjo ideja që vjen një shqiptar nga Kosova të punojë në Ministrinë e Arsimit, atëherë si zëvendësministre, për të ishte një gjë shumë pozitive. Do të thonë, morëm të dytë si një e pam si një veprim shumë kurajoz nga Partia Socialiste që ka vendosur të hap dyrët e veta për shqiptarë që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë. Shuajnë kufin. Po, edhe një farë mënyre të lejon që të zhvillosh karjerën ose të kontribosh për te kufive tu. Pra, po krijohet një farë mënyre shumë fluide për të punu, për të funksionu bashkë, për të ekzistu si kombë. Po martesa pastaj që erdhi, mbas dhe një viti që ishit largë njëri tjetëri që duhet bërë vajtjardhje shpesh, Tiranë, Prishtinë, vjen edhe martesa. Një martesë jo shumë e zakonshme. Ani ti, zdoj da vishë atë fustanë në bardhë? Unë kam vesh fustanë në bardhë, për ditën kërë jemi kurorzu, edhe kemi pas një drek me familjet, një drek të vogël. Ka qenë dita jashtë zakonisht e lezeqme, po. O flasim për këtë fustanë, po. Në fakt, gjithë shka që kemi bo për festën tonë, e kishme shumë të rëndësishme të bëjmë një festë. Ta shënojmë faktin që jemi bashkë dhe që kemi vendosë jemi bashkë për gjithë jetën, me idenë që është një nga vendimit më të rëndësishme që e merë realisht, se nëse zgjedhë partnerin e duen që përshtateni, përmirsohet jeta. Nëse zgjedhë partnerin që nuk përshtateni, pasaj edhe mund të ketë probleme. Po, kështu që duke marë parasysh që ne kishim marë kohën e duhet të mendonim për lidhjen tonë dhe kishim vendosë që të kurorzoheshim. Gjithë shka ndodhi edhe shumë mirë, patëm edhe shumë fatë. Fustanin më dimoj ma qepi një shoqe, duke një më keshe imja,
kjo parti që bëm në Tiranë, pastaj në lokalin e një shoqes tjetër, kështu që miqtë tanë umblodhen bashkë që të bashkangjitë me neve të kjo festa e dashurisë. Festa e dashurisë, realisht, dhe po kalum shumë mirë, edhe në Prishtinë, kurorëzimin e bëri Shpendi, Shpendi që është kryetari i Prishtinës, është edhe kryetari i partisë Kush Dardoni, është miki imi, fotografin e kemi pas me, kështu që ka qenë, si me tha, një fest mes miqve dhe familjarve dhe ka qenë gjithë shka shumë. Besa ti, do më thonë, se ti më kupton nga Gjakova e ti? Jo. Se këtë dojnë që se të dhosha për në Shqipëri nga Gjirokastra e? Ajo nuk ishte qështje kursime, ishte qështje që kër njerës morën vërsh që ne, po e kurorëzonim lidhjen, ata thjeshtë thanë, po shumë mirë, të vim, të undimojmë dhe të abim bashkë festën. Kështu që ishte një, pëthom, kalum shumë mirë të gjithë, Albani. Albani mani ka qenë për të kënduar? Jo, Albani s'ka qenë... Apo ishte si mik? A i ka arë si mik, po pasaj natyrisht, nëse vjen Albani me një fest, a i do të merë mikrofonit të këndoj. Po Shpendi, do më dhënë, e shef, do më për bashkëshortin tëmë, po prapa i duhet a bënd të edhe... Kurorëzimin. Kurorëzimin, ceremonin e ato të celebrimit e gjitha këto. Po, se është kryetari i... Ishte një do më thënje për Dardanin? E do më të këtë gjë? Ne kishim dy opsione, mund të bënim në Tiranë, nga që Dardani kishte shqetësin shqiptare gjithashtu, ose mund të bënim në Prishtinë. Dhe vendosim që të bërim kurorëzimin në Prishtinë, nga që të dy t'jemi me origjinë nga Kosova, dhe bënim partin, pasaj një fest vogël me smiqve në Tiranë, ku i ftuam edhe kolegët e mi të punës, në mënyrë që të njëheshin të gjithë. Kalum shumë mirë të dyat, na morën shumë pak kohë për organizim. Gjithë që nuk duhet marri kohë, do më dhënë, si kundër për paraqitjen, edhe kjo nuk duhet merë të kohë. Jo, se ishte, do më dhënë, kjo ndodhi në prill, ne edhe patëm me ndumë një herë në të ashtyma për më të ashtyma, se kishim pas plan qysh para se ta merë ja unë punën e re, por pasaj vendosim që jo, kjo është një vendim shumë i rëndësishëm dhe nëse e kemi nda datë, nishim da është me që udirim fund, është festa e kurorëzimit duhet bëhet tani. Të djelen u martove, ka pasion të thuaj këtu dhe neve të hënën në punë shkove. Pikrisht, po. Apo ti patën në i muaj mjalti, javë mjalti, të të fshetë që nesë morën vesh. Jo, edhe kemi pas, ka qenë një situatë, kështu, galat, shkum me një nga këtu aktivitetet që i bërim për paktin për universitetin, takonim vazhdimisht student pedagog, dhe kishim aktivitetin për praktikat e punës dhe lanë shumë gjithë programin për praktikat e punës, për studentët që aplikonin organizatet ndryshme si private ashtu dhe shtetrore. Edhe një nga studentët unë ngrit në kamë dhe ti tha, na i pam fotografi që e martu dje, ku janë këto lukumet, po. Unë s'kisha lukume, kisha disa karamele, në qëtë përshë jadë ashtë një mintë. Po, jo, nuk ndamë më shumë kose aqë, të më dhamë për neve mjaftoj kjo. Si që po kuptoj që nuk duhet marri ko, pak të një mua jo, po një javë mjalti, mund të ketë tani gjatë verës? Që, më përshpresoj që në gusht të kemi mundësi të marim disa dit, ndoshta të shkojmë në plajë, dhe pëse më pëllëtan me shku në malë. Në mesdetit dhe malit, ke qef më shumë malin? Malin dhe ecjen, më pëllëtan jashtë mase, e kam... Kam bësa sa kam mujtë, që atë kësaj kohë jo atë shumë, po për para, kam qenë theth në Valbonë, së të mos, kam bëhe ecjet ndryshme atje. Fantastike, është dëmë thanë fotografit më të mira që i kam nga gjithë ustimet dhe nga gjithë ecjet janë nga thethit dhe Valbona. Nëse s'keni qenë, një rekomendaj gjithëve të shkojnë. Më pëlqen edhe bregdeti shumë, po në mërzitëm shpejt. Do më pëlqen më ndajnë plash 2-3 orë, pasaj... Pasaj, këtë do në gjisim, da, me maj. Do përshku me ecë pak, po. Kjo ecëja pri Valbonës e në thetë gjatë dikun 8 ose 9 orë, varësisht prej kondicionit. Për mu është perfekt, me kombinu pushimin me aktivitete fizike. Kjo shpjegon edhe linjat e tua elegante, pra nuk është qështje kujdesi e ushqimi, sësa që nga më shumë aktivitet fizik. Edhe pse, tani nuk po kam shumë ko, po du të ta organizoj pak të më mirë ditën që të gjej ko dhe për aktivitet të regullë të fizikë. Zakonisht ministrat dhe kam kryesish për bura të, bas të e posteve si kur vine shëndoshen. Nga stresi. Nga stresi, me siguri. Nërsa ti stresin e paske me dopsim. Unë kam stresi ndryshe, po, unë s'ha kur kam stres. Në më dhëmë përsaj përket. Javës mjaltit mund t'jenë the disa dit nga jugu, po ka dhe ndej male besa për t'u njite, kështu dojnë që mund të kombinohen. Por lidhë me incidenti që ndodhi me bashkëshortin tëndë, me arestimin, qëfar ishte, sepse ishte një rikëthim në vitet kura i ka qenë pjesëve të vendosjes, ka ndë një insinuat politike?
që në Kosovë i trajtojnë ndryshe protestat se që i trajtojnë në Shqipëri. Dhe për mu ka qenë shumë interesant me pa këtë dalim, realisht. Mm-hmm. Në 2015-ën gjithë kemi protestu një vendim, një marveshje që u marrë mes Kosovës dhe Serbisë për krimin e asociacionit komunave sërbe. Mm-hmm. Edhe arsyeja pse protestonim ishte se Asociacioni Komunave Sërbe merte kompetenca ekzekutive dhe udhëhiqte mbi një komunitet etnik, që s'kish kurfar kuptimi. Kosova, në parim, ishte Kosovë ishte shtetë për gjithë, ishte shtetë multietnik, ku të gjithë ishin të barabartë. Tani, krijoje një institucion i cili ishte vetëm për Sërbë dhe një farë mënyre qonë të porosi që donin të shkonin drejt bosnizimit. Mm-hmm. Natyrisht, gjithë e protestum këtë gjë dhe ishim në protest. Protesta shkoj mirë dhe një pikë, pasaj pati dhe akte dhune, tjere, nuk ka qenë fare Dardani përshim në ato, por që ka ndodhë në Kosovë është që nëse konsiderosh organizatori protestës, atëherë mbanë përgjithsi, nuk është sigur këto, se këtu Sandrë Lesha i kam pa dhe si kam menaxhu këto protestat e opozitës, për kunder që atëherë kishim ne me të vërtet arsyet protestonim dhe këtu unë nuk pajtojmë me arsyet që i ka gjithë opozita. Mirë, tani këto politike... Trajtimi i protestusve është krejt tjetër. Që që kjo ishte një protest i 2015-ës, dhe çfarë kishte ndodhur para tani një muaji? Pse u kujtuan ne? Pse u kujtuan 2019-ën? Ata kishin hap rastin në mënyrë dhe kishin çu ftesën, gjoja se për të intervistuar të gjithë personat që kanë qenë të involvuar në protestë. Tash përkundër faktit që është deputet, ka pas ftesën që të shkojë të jap intervistën e vet. Nuk i ka shku ftesa, por se nuk ja kanë gjetë adresën gjoja se, edhe pse jeton njëtë në shpi, jetojmë njëtë në shpi ku kemi jetu me vite, mm-hmm. por policia ja kishte gjetë adresën dhe kishte shku e kishte arrestu, ka marrë për një orë, dhe më thanë, ishte komplete që ditëshme, si ishte rasti që ditëshme, mm-hmm. ne u që ditëm që kanë marrë tani, për një rasti 2015. Lëvizja që bërë ti, se tani, personi rëndësishëm. Tani, unë nuk, dhe më thanë, Dardani më shkroj pasi që Kishte dalë, sepse nuk ka pas mundësi të shkruante në mëngjes, dhe më tha, ndodhi kjo. Aq nuk u shqetësova jashtë mase, për shkak se është për aktivitet politik, pra nuk është për ndonjë aktivitet tjetër që nuk është i pranueshëm, ishte për aktivitet politik që ka ndodhur në 2015-ën, për një gjë në cilën besoj edhe unë, domethënë protesta ka qenë drejt, kauza ka qenë drejt, gjykata kushtetuese e ka shpallë jo kushtetues, në fakt, vendimin ose marveshjen për ta themelu asociacione e komunave mm-hmm. sërbe, për që nemi të qartë të kjo pjesë dhe nuk ka probleme. Pjesa që ishte çuditshme ishte kjo, mënyra se si kanë vendosur që të merren me protestën dhe për mua dallimi me këtu, ku po them ministri brendshëm këtu ka vendosur të merret ke ndryshe me protestues dhe unë me të vërtetë përgëzoj për këtë. Unë mendoj që pa marrë parasysh cilat janë arsyet e protestës, protestues duhet ta kenë hapësirën që të protestojnë dhe natyrisht të merren nëse ka dhunë, të përgjigjen ata që kanë ushtruar dhunë, po protesta duhet të respektohet si e tillë. Mm-hmm. Më mirë ministër apo deputet? Nuk e di, unë s'kam qenë kur deputet. Mund pëlqen pjesa ekzekutive, no? Mund pëlqen kjo qeverisja, se deputetet vendosin për ligjet, mm-hmm. bëjnë ligjvënjen, ndërsa ne duhet të ekzekutojmë, në farë të gjejmë mënyrën më të mirë, me bugjetet që i kemi, të bëjmë politikat më të mira. Mund pëlqen kjo pjesë më shumë, po po e them duke mos e provu fare punën e deputetit. Mm-hmm. Po ka për shumë në një moment kështu për shaka me njëri tjetrin, dëgjoj tani se un jam ministër ose ti je deputet, domethën ka një lloj rivaliteti kështu? Jo, nuk pas kemi qenë në raste ku duhet të sillemi me autoritet ndaj njëri mm-hmm. tjetrit. Po që kemi biseda pa fund edhe argumente pa fund për tema të ndryshme politike vazhdimisht jo ndodh. Mm-hmm. Kush është më toleranti në marrëdhënie? Varet për çka. Deputeti apo ministria? Varet për çka. Un kam disa ide për kur duhet jemi më rigoroz dhe kur cilat janë oraret që duhet i respektojmë dhe çfarë duhet bëjmë, Dardani ka për disa tjera. Do të thënë, nganjëherë kam përshtymin që ajo është më tolerant se unë. Mhm. Ti po e the fjalën, nuk të rriqesh? Ju më edhe tërhiqem, po varet, po them varet për çka? Varet a kemi apo flasim për çështje që kanë bënë me organizimet tona private, apo kanë bëjnë me diçka tjetër, pra në varët. Mm-hmm. Dhe tani, mes ju të dysh, u caktua ajo data kur do vinit jetoni bashk, apo? Jo, kjo është në pika që negocohet vazhdimisht. Në fakt, një gjë që e dim për sigurt është që përderi sa unë jam në pozitën që e kam, dhe sa të përfundoj mandati im, unë nuk do lëvizi. Po shpresoj që Dardani mundet me gjetë hapësira më shumë, që të kaloj më shumë kohë këtu, asaj nuk do duhet lëvizte. Unë përthamë që unë besoj fuqim shumë që
kontributin që ajo sjell në parlament, diskutimin që ajo sjell aty është i domosdoshëm për të përmirësuar mbarvajtjen e parlamentit edhe për ta çuar përpara demokracinë në Kosovë. Kështu që nuk e shoh, nuk më duket që ai do duhet ta sakrifikonte atë pjesë për të ardhur me jetu. Data duket pak e largët. Pak e largët ende, po përpiqemi që të jemi të rregullt në takimet. Ndërkohë ti je vet 37 vjeç, ai 34 vjeç, më rezulton mua datindja 85-a, kush e ka më shumë atë dëshirën që tani duhet ta bëjmë një fëmijë? Unë, po dorën zemër, po, unë e kom dëshirën është më shumë, po nuk i di. Po, atëre? Kush ja u bënë nga familjarët presionin që, ha, tani gjith. Se... Gjithë. Ska asë një person që nuk e bënë, jo veç në familjarë, më dhe në këdo që të takojnë, që farë do situate, kritë pysin, ha, ma, tani, unë këshu më të mua, ha, pra gurë. Në televizor, po. Sa fëmi do të doje ti të kishe? Do të doje, se pastaj... 5? 4? Besa? Jam pak vonë, jam pak vonë. 5-4, kjo vetëm po të keni fatë ose të keni në rrethin tuaj familjar, binjak, po. Edhe i kryen, po. Edhe i kryen, do me thënë. Jo, unë jam me vidishme që jam pak vonë për të mri këto... Ka penalizuar pak karjera, fakti që erdi ky propozim në këto moment jetës tënde? Jo ky propozim, kanë qenë vendimet vazhdushme, ku unë vazhdimisht, më thënë ti gjdo dit dushme marrë një vendim se që a bënë me ditën, edhe gjdo vit vendosë që a do me bo me vitin, edhe a do me marrë edhe këtë... A do të shkosh në studime master, a do të marrësh edhe këtë punën tjetër, e tjerë, e tjerë. Dhe gjithmonë vendimi im ka qenë që të vijoj të bëj punën, për shkak se më ka rezultu që po bëj një punë të mirë dhe po kontriboj një zhvillimin e ose politikave arsimore sa isha në Kosovë, ose politikave të tjera në Gjorgji, Ukrajin, e tjerë. Dhe tani vendimi ishtë pikrisht kjo, po nuk... Nuk për e shumë si një diçka që, do të thënë, karjera është ndarë prej jetës private, po, në kësha pasë që vëna me jetu bashkë, po e kemi gjetë mënyrën që t'jemi edhe bashkë, edhe t'kemi familje, edhe t'i bëjmë punën, punët që duham t'i bëjmë, që nuk për e shumë si një sakrificë që do t'a bëshë se njërën ose tjetërën, duha t'i bëjmë gjitha. Mund të ecim, paralelisht, edhe t'i bëjmë gjitha. Me këtë jeti që o gjitha o asgjë? O gjitha, sigur të edhe ti jetu i bot gjitha. E ki një punë të fështirë, ki familjen, ki një ideal të vogël, kështë që... U mendoj që gratë, edhe për gratë është gjithmonë pak zma fështirë se za për burat, sepse burat nuk e kanë këtë dilemë, nuk e kanë dilemë në ta sakrifikojmë karjerën për familjen, përshkak se marrin si të mirëqenë që i bëjnë të gjitha. Kështë që... Dërsa ne kemi... Ne kemi pak zma fështirë, por vendimi është që ti bëjmë gjitha. Edhe du t'i bëjnë gjitha. Dhe kjo është gjitha ato që do të bësh dhe në jetën personale, në jetën profesionale, qëfar janë 2-3 gjërat e momentit për cilat po kujdesesh? Se provimet e maturës mbaruan, a, këtu kam vetëm një pyetje të provimet e maturës, si shpjegohet fakti që në gjuhë dhe letërsi nuk pati asnjë 10 të plotë? Ka pas, ka pas në bi 260 vjeta. Vjet e plotë, 10-0-0, po pse pasaj qarkulluan këto lajme? Që në këto maturë nuk pati në gjuhë letërsi? Fake news-i është i papam. Edhe kam... Procesi maturës ka qenë, përshka se koincidoj me fushatën zgjedhore, ka qenë shumë i sulmum negativisht prej partive opozitare që kishin dalë jashtë parlamentit. Po kjo, si me thane, bëri ma tensionum situatën për nuk pengoj procesin. Kemi patur në gjuhë letërsi... Paka shumë rezultatet si kur vjetë, nështë ta pakës më dopt, në matematika ndalë pakës më mirë se sa vjetë, nështë aty jemi, nuk ka pas ndryshime shumdaja. Ndryshimet kryesor ka qenë në përmbajtjën e testit, që matë kompetence, nuk e matë më vetëm një urin që i ka marë në zansi gjatë shkollës së mesme, po matë edhe kompetencat që i ka ndërtu gjatë viteve, që është të rëndësishme përshka këse kemi ndryshu kurikulën, matura du të reflektoj këtë. Edhe dyta administrimi është ndryshe, e ka reflektu në përmbajtje, se një shambull konkret, nuk matët më një urit gramatikore në vetë vete, pra që ka matët është mënyra se si një nxans di të alexoj një tekst, mund të alexoj nga fillimi dhe në fund, e kupton thelbin, i nxerë fjalit kryesore, mund të bëj gjitha to identifikimin e elementeve gramatikore që janë të rëndësishme, po e kupton edhe elemente stilistike letrare. Pra shumë më shumë se sa vetëm një multiple choice, ku i plëtson, më thanë, testin me alternativa, ose i plëtson fjalë që mungojnë, ka qenë një
një test, ngjajshëm me testin PISA, i cili kërkon tjetër lloj angazhimi, pra jo mbajtje përmendsh të mësimeve të klasës 12 ose të klasës 11, po mënyrë të, si më thënë, zbatimit njohurive që janë marrë gjatë viteve. Dhe kjo është bërë në përmbajtjen e testit. Administrimi ka pas gjithashtu një ndryshim, që është për neve shumë i rëndësishëm, që një pjesë e testit është vlerësu në mënyrë digitale, automatike, që kjo edhe ka shkurtu kohën, edhe ka lehtësu punën e personave që vlerësojnë testet. Edhe kemi pas një ndryshim që kemi arrit të mbyllim të gjitha për javën e parë të korrikut, për gjithë nxënësit që kanë dashur të vijojnë studimet jashtë vendit. Kjo nuk ka qenë përpara, domethënë përpara kemi dalë me diploma javën e dytë të korrikut dhe gjithmonë stresoheshin familjet dhe prind, ai kanë marr diplomat me kohë apo jo. Si vjet i kemi mbledhë gjitha energjitë që të dalim sa më shpejt me rezultatet dhe me diplomat dhe nxënësit që kanë dëshirë të provojnë të shkojnë dikun tjetër të studiojnë, të kenë mundësi të bëjnë me gjitha këto. E keni ju të dhënë nga matura shtetërore cili është gjimnazi më i mirë në vend, cili rezulton? Kemi disa gjimnaze që janë paga shumë të ngjajshme, nuk janë të gjitha në Tiranë, po për si vjet nuk i kemi ende. Për si vjet i nxjerrim këto statistika. Matura tha mbaroi dhe 2-3 gjëra tani për cilat po punoni dhe që do të jenë angazhim dhe i verës edhe për sezonin që do të vijojë vitin e ri arsimor. Tani, në arsimin para universitar, për shkak se gjithë ky ndryshimi, reforma kurrikulare ka marrë fund, si më thanë, dhe është zbatuar gjitha vitet. Tani kemi të rëndësishme që ta bëjmë një vlerësim dhe të shohim se si mund të ndihmojmë mësues që të arrijnë potencialin e vet brenda shkollës, edhe ata që janë në sistem, por edhe këta që po përgatiten për të bërë mësues. Kemi marrë disa masa, portali është bërë më rigoroz, mënyra se si vlerësohen dosjet e mësuesve është lehtësuar, që vlerësues të kenë, domethënë mos kenë si më thanë, aplikim subjektiv të mendimeve tyre se çfar note të jepet për një rubrikë apo tjetër. Sa më objektiv që është e mundur. Dhe testi që bëjnë mësuesit, pastaj është gjithashtu një masë shumë objektive e njohurive të mësuesve dhe krahasimi bëhet sa më fair. Kjo du të shohim se si mund të ndihmojmë mësuesit që të përmirësojnë si tash aftësitë e tyre, jo vetëm në lëndët që i japin, po edhe ne jemi bërë ta shumë ambicioz, presim bi mësuesve të kenë aftësi digitale, presim bi tyre ta njohin një gjuhë të huaj, që të kenë mundësi të hulumtojnë dhe të përmirësojnë aftësitë e veta, kështu që me gjitha këto po punojmë që të kemi trajnime sa më të mira për ta. Ndërsa për pjesën e arsimit të lartë, vazhdon gjithë puna me paktin për universitetin, është bërë një punë shumë e mirë me bursat, përgjysmimin e tarifave, bibliotekën elektronike, do të thonë një pjesë e punës ka mbaru, tash ka mbet pjesa punës ku ne po bëjmë edhe investime reale në konvikte dhe në kampuset universitare, që të përmirësohet edhe eksperienca studentore. Punimet në konvikte po shpresoj. Kushtet e përmbushura, kushtet që kishin studentët të përmbushura për vitin e ri akademik? Unë besoj që po, një pjesë të madhe kemi përmbush qysh më herët, tani po punojmë për pjesën e dytë. Kemi pas disa probleme për shkak me kartën e studentit që nuk arritëm t'i bëjmë me universitetet, u dash t'i bëjmë me bashkinë. Bashkia Tiranë ka bërë një punë fantastike edhe në prodhimin e kartës, edhe në shpërndarjen e saj, dhe po e marrim njëjtin model tani dhe po punojmë me kryetarët e ri të bashkive, aty ku kemi universitete, që të bëjnë të njëjtën edhe për studentët e universiteteve jashtë Tiranës, që kur ta fillojnë vitin e ri akademik në gjysmë tetorit, të jenë me kartat e studentit. E shoh që përveç se të turoj pushime të gëzueshme, në këtë verë do të turoj edhe punë të mbarë, edhe suksese më të mëshme. Falenderoj që ishim sërish bashkë. Kujtoj që kemi qenë diku në javën e parë të nisjes së sezonit televiziv dhe jemi prapë bashkë në këtë javë të fundit të këtij sezoni. Falenderoj shumë. Faleminderit për ftesën, shumë vesa punë të mbarë. Ndërkohë do të shkojmë publicitet, do të jemi me Kastriot Tushën për Kastriot and Friends, që është koncerti i së premtes, për të mos u humbur mbas publicitetit.